Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti në emisionin On Time tha se pas zgjedhjeve parlamentare, ekziston mundësia e formimit të qeverisë kombëtare që parashet pjesëmarrje të gjitha partive politike në qeveri, deri në antarësimin e plot të vendit në Bashkimin Evropian. Këtë Ahmeti e tha kur u pyet nëse do të ketë ngërç politik pas zgjedhjeve për formimin e qeverisë. Të gjitha partitë politike, pavarësisht rezultateve se si do jenë, në plan par duhet ta vendosin të ardhmen e shtetit. E ardhmja e shtetit është në Bashkimin Evropian. E ardhmja e shtetit është në shtet stabil, të paqët, në raporte të përhershme miqësore mes dy komuniteteve të matë mëdha ati shqiptar dhe Macedonas, dhe nëse ky objektiv është me prioritet, atëherë temat janë edhe të hapura. Mund të ketë edhe një qeveri kombëtare, më thotë për mbrojtjen e interesave të madhore të shtetit. Kjo nuk kupton qeveri gjithë përfshirëse, pra gjitha partitë që dhe bëjnë pjesë, apo? Po, sigurisht, kur thash kombëtare, dhe thot një qeveri që do të marë përgjegjësi deri në antarësimin e plot të shtetit në Bashkimin Evropian, pse të mos funksionoj në realizim të këtij qëllimi. Do thot, qëllimi është shumë më fisnik, është shumë më i lartë se sa interesat e ngushta partijake. I pyetur se si kanë pritur mbështetësit e BDI-s lajmin për koalicion me ish oponentët e BDI-s, Ahmeti tha se gjërat e vogla duhet të tejkalohen për projekte madhore. Ky front është mirë prit nga i gjithë Bashkimi Demokratik për Integrim, ashtu si që me vullnet të mirë e kam pranuar të gjitha subjektet politike që janë bashkuar këti fronti. Ka zëra që i ka dëshpruar ky front kaq fort i ndërtuar edhe me komunitetet më të vogla, si komuniteti turk, si komuniteti rom, si komuniteti boshnjak, të cilët janë bashkan gjithë për herë të parë, mas luftës në Maqedoni, frontit për bashkët, që gati jemi për gjysë sa parti politike shqiptare, aq edhe të komuniteteve të më të vogla. Komunitetet më të vogla tash mas 20 vjetësh, thotë kanë parë që shqiptarët janë faktor i rëndësishëm në Republikën e Maqedonisë dhe nuk janë një servis për përdorim të një hershëm. Kroi BDI-s Ali Ahmeti gjithashtu tha se BDI-a nuk heq dorë nga kërkesa dhe qëndrimet e saja në lidhje me respektimin e marrëveshjes Ohrit të Prespës, marrëveshjes për përqindësi të mirë me Bullgari dhe futjen e bullgarëve në kushtetut. Këto dhe shumë të tjera mund t'i ndiqni në emisionin On Time që do transmetohet sonte në televizionin Koha në ora 20.